Bismillahirrahmanirrahim. Namazi jot nuk vlen asgjë në jetën e përtejme. Agjërimi jot nuk vlen asgjë në jetën e përtejme. Zekati jot nuk vlen asgjë në jetën e përtejme. Allahu Ekber. Kjo është një konstatim I frikshëm dhe po t'ja themi sot njëni tjetrit, pa tjetër që do t'a lëndojmë njëni tjetrin. Nëse dikush të thot se ti e fal kot ose ti jep zekat kot, ose Ramazani jot nuk vlen asgjë, pa tjetër që është një fymje shumë e madhe, dhe është një lëndim shumë I madhë që muslimani mund t'i baj muslimanit, ose dikush mund t'i baj muslimanit. A pranon ti që dikush me të thanë se namazi jot, agjërimi jot, apo zekati jot nuk vlen asgjë? Jo, pa tjetër, nuk e pranoj atë. Eja së bashku të ndëgjojmë këtë hadith të frikshëm të pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, I cili na përmend për 5 gjana, të cilat po t'i veproj muslimani, edhe pse falet, edhe pse agjeron, edhe pse jep zekatin, këto të trije nuk do të kenë asnjë vlerë në ditën e gjykimit, Allahu na ruajt. Në hadithin e sakt, urdhon dhe thot, a e dini ju se kush është I falimentuari nga ümmeti im? Thot, I falimentuar nga ümmeti im është ai person I cili në ditën e gjykimit do të vi me namaz, me agjërim, edhe me zekat. Pra, një musliman që e ka falë namazin, që e ka dhanë zekatin, që e ka agjëruar Ramazanin, subhanallah, por, 5 gjana. Thot, ka shakte, pra diken për muslimanve, për njerëzve. Ka trillu për atë, pra kasha ka trillu për nerin e ti, për dignitetin e ti, për figurën e ti, ka hedhë balt një figurën e dikujt, pa të drejt. Ka derdhë gjakun e ati, zotin arujt, pra ka vra pa drejtësisht. Ka ngrën pasurin e ati tjetrit dhe ka shar dike tjetër, subhanallah. Thot, do t'i merren nga të mirat e ti, pra nga shpërblimi I veprave të mira, do t'i jepen gjithë se cilit për e tyre që I ka hynë hak, si dam shpërblim. Dhe nëse nuk mjaftojnë të mirat e ti, do t'i merren nga gjunahet e tyre, do t'i hidhen këti mi supe, dhe do t'i hidhet në zjarë të gjehnemit. Të dashtëm dhe të shtrajt. Kjo është një qështi shumë e frikshme, kjo është diçka, dhe më thanë që duhet me në lanë pa gjumë për të mendu, për të kontrolu gjithë se cili për nesh sjelljen tonë të përditshme, komunikimin që kemi me njerëzit. Nuk banë që muslimani me kenë gojpist, me sha, me trilu për tjetërin. Për I të zëtë me kenë tamahqar, me kenë hajdut, vjedhës, pra që prek pasunin e tjetërit. Po jo vetëm që prek pasunin e ti, por që edhe punon për të zhvat pasunia e tjetërit. Që punon për të zhvat pasunia e muslimanëve. Që punon për të zhvat dhe për të marë, pa drejtësisht, vakëfet e shenjta, si që është një realitet I dhimshëm sot në shoqërinë tonë. Dhe shumica e atyre që kanë grabit dhe grabisin vakëfet e muslimanëve, janë musliman me emra. Ka për I tyre që kanë bahajin, ka për I tyre që I shohim në reshtat e xhamis, ka për I tyre që shtrojnë iftare, Allahu Ekber, mirë po, ka garbit një vakëf. Pejgamberi alayhi salatu wasalam I thot, me këtë hadith, I mjeri ti, nuk do të ketë dobi as namazi, as agjërimi, as zekati, sepse dora jote është dore pist, sepse dora jote ka prek ku nuk duhet, dhe ti, ke ngrën hakun dhe pasunin e muslimanëve. Zotin arrujt, në zjarë të gjehnemit. Po ashtu e I person që godet pa të drejt diken, e lëndon pa të drejt diken. Pra ne të dashën të shtrejt, në këte atmosferë të begat, dhe në këto ditë të bekume, nga Zotin gjithësis, të punoj gjithë se cili për nesh për të kontrolu vetë vetën, dhe mos të gënjehet asnjëni për nesh për të thanë se unë jam muslimani mirë, sepse unë falem, Unë kam agjëru krejt Ramazanin, unë kam 10 Ramazane që agjëroj, unë kam 30 Ramazane që agjëroj, unë kam ba 5 herë haxhin, unë kam dhanë me 10 herë zekatin, jo, jo. Ato janë shtyllat kryesore të fejes. Mirë po feja, ndërtohet, jo vetëm me shtylla. Ajo shtëpi e mangët,
ato janë shtyllat e shtëpisë, mirë po, muret e shtëpisë, orendit e shtëpisë, janë mirësjellja, janë komunikimi I drejtë, janë rujtja e ekuilibrave në jetë, janë pa fund. I lutemi Allahut Azza wa Jell, me na udhëzu drejt më të mirës, dhe me na bëjë prej atyre që në ditën e gjykimit, janë prej banorëve të gjennetit dhe nuk janë të falimentuar, siç na tërheqë mendjen pejgamberi alayhi salatu wa salam. Allahu ju dashur.